Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit publik. Presidentja Vjosa Osmani edhe këtë vit është e ftuar nga Forumi Evropian Albanë-Austri. Sot në një diskutim dinamik me të rinë dhe të reja nga e gjithë bota, u përqendruam në temat të rëndësishme që prekin Kosovën dhe Evropën, të ardhmën euroatlantike të vendit tonë, si dhe rëndësin e mbrojtjes dhe promovimit të vlerave tona të përbashkëta demokratike, ka shkruar presidenti Osmani në rrjetin social Facebook. Kryeministri Albin Kurti u gabërtire mërgjimtarve që të regjistrohen për të votuar në zgjedhjet e 9 shkurtit përmes platformës e diaspora. Kurti përmes një videomesazhi ka kërkuar nga qytetarët në diaspor që të shfrytëzojnë të drejtën e tyre kushtetuese. Të dashur mërgjimtar, procesi regjistrimit si qytetar jo rezident të Republikës Kosovës është mundësia juaj për të forcuar lidhjen me atdheun. Duke u regjistruar, ju bëheni pjesë aktive e ndërtimit të së ardhmes Kosovës dhe të vetmërgatës. Përdorini drejtën tuaj kushtetuese dhe regjistrohuni online përmes platformës e-diaspora deri me 31 gusht 2024. E krahas platformës e-diaspora, ju mund të informoheni dhe sipas nevojës edhe të ndihmoheni për të regjistruar në objektet e komunave rajonale të Kosovës nga zyrtarët e Agjencisë së Statistikave të Kosovës. Regjistrimi është i shpejt dhe i lehtë, por me ndikim të madh. Të dhënat tuaja do të ndihmojnë në krijimin e politikave që mbështesin mërgatën, përmirsojnë shërbimet, si dhe forcojnë lidhjet kulturore dhe arsimore me atdheun. Mërgata është pjesë e pandashme e kombit tonë. Andaj, ju ftoj që të regjistroheni se cili e se cila për jush. Ju faleminderit. Ndërsa subjektet politike kanë afat deri të premtën t'i deklarojnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve koalicionet parazgjedhore për zgjedhjet e 9 shkurtit. Deri më tani, vetëm AK e Nisma kanë deklaruar koalicion parazgjedhor. KDI që monitoron proceset zgjedhore nuk pret që në këto zgjedhje të shkohet me koalicione të tjera. Nga dita kur presidentja e vendit Vjosa Osmani shpalli dekretin për datën e zgjedhjeve të rregullta për kuvendin e Republikës së Kosovës, partitë politike kanë pasur mundësinë që të njoftojnë KQZ-n për koalicionet me të cilat do të garojnë zgjedhje. Zyrtarisht, 30 gushti është afati i fundit kur partitë që do të garojnë zgjedhje mund të njoftojnë për një lloj të tillë të pjesëmarrjes në zgjedhjet e 9 shkurtit. Derisa lëvizja vetëvendosje nuk u përgjigj mbi mundësinë e një koalicioni parazgjedhor në Partinë Demokratike të Kosovës, i than televizionit se do të garojnë vetëm në zgjedhjet parlamentare të fillim vitit ardhshëm. Edhe në lidhjen demokratike të Kosovës tashmë kanë bërë të ditur se për koalicionet të mundshme do të flasin vetëm pas rezultatit të 9 shkurtit. Koalicioni parazgjedhor i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës me nismen social-demokrate do të mbetet koalicioni vetëm parazgjedhor si pas Eugen Cakollit nga Instituti Demokratik i Kosovës. Partit tjera cilat duan që të garojnë në koalicionit, duhet të ndjekin këta fat, por kjo nuk nënkupton që nuk mund ketë koalicionit më tutje. Thjesht, pas datës 30 gusht, koalicionit duhet jenë jo formale dhe duhet jenë praktike shkrirje e një partije në partin tjetër, si që ka qenë rastit azëm në zgjedhjet e vitit 2021, por edhe në shumë zgjedhje para prake, kur partijit të cilat jo formalisht e kanë ruajtur identitetin, është dashur që të shkrihen brenda listave zgjedhore të subjekteve më të mëdha politike. Cakolli thot se partitë e mëdha po synojnë ruajtjen e identitetit, shto këto edhe polarizimin mes tyre. Duke parë dinamikat në spektrin tonë politik, unë nuk besoj që zgjedhjet e 9 shkurtit do të na gjejnë me ndonjë koalicion të madh, me përjashtim të koalicioneve të vogla ku parti tradicionalisht e themi të krahut të djathtë apo të majtë bashkohen me partitë më të mëdha, siç është rasti me LDK-n që mbledh një numër të madh të partive konservatore e kristian-demokrate, dhe në rastin e Aleancës po ashtu me partitë të krahut të djathtë, nuk pres që do të kemi koalicione të tjera të mëdha, për shkak se tashmë ka një lloj polarizimi politik dhe një tendencë për ruajtje të identitetit të gjitha katër partive të mëdha politike. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur që një subjekt politik në zgjedhje mund të shpenzoj 2.047.000 euro. Zyrtarisht, fushata zgjedhore nisme 11 janar.
Jam përkujtuar të rënët e brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova. Në 26 vjetorin e rënjes, në kompleksin e varezave dëshmorve në Kleçk, jam bërë homazhe dhe jam vendosur kurora lulesh nga bashkëluftëtar, qytetar dhe përfaqësues të institucioneve. Duke kujtuar sakrificën dhe gjakun e derdhur të dëshmorve, thanë se ajo është ngurthemel i lirisë. Në kompleksin e varrezave të dëshmorëve në Kleçk, me vendosje të kurorave me lule nga bashkëluftëtar, familjar, qytetar dhe përfaqësues të institucioneve, kujtuan të rënët e brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova. Më furnizuar armatim në shpinë me ardhmë luftuar për vendin e vet. Kjo nuk ndodhi, nuk ka ndodhur asnjëherë në historinë botërore, në të paktën nuk kam lexuar që ka ndodhur një gjë e tillë. Me furnizimet veta, të furnizohet vetë, trajtoj vetë dhe të sjell produktin që është liria e Kosovës. Natyrisht, mendimin dhe miqve tanë, po këtu ka njës dhe gjë. Ata sot nuk janë, po janë në nivelin më të lartë të kujtimit nga populli, dhe besoj që këj popull dal nga dal e kupton peshën e veprimeve tona, sepse në atë kohë na është imponua lufta. Në kujtim të gjakut të derdhur të lirisë, bashkëluftëtarë të dëshmorëve organizuan dhurim gjaku, thot Milazim Elshani nga organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s. Dëshmorët, në këtë ditë, në këtë datë dhe në ndër shekuj, dhanë gjak për lirinë tonë, ne luftetarët, bashkëluftetarët e tyne, jemi të obliguar të kontribuojmë edhe për shëndetin e të sëmurëve. Edhe pse vitet ikin, kujtimet janë të freskëta, thot Hyzer Izani. Fal luftës të këtyre rënjeve, këtyre komandantëve, invalidëve, veteranëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, ne të tjerë duhet kemi obligim që të punojmë parrishtër në institucionet publike, duke mos harruar të kaluarën tonë. Kombet e vogla me shumë vuajtje vijnë deri te liria, andaj duke kujtuar gjakun e dëshmorëve, gurthemel i lirisë, frymëzohemi për fuqizim të institucioneve, u tha në përvjetorin 26 të rënëve të brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova. Në moshën 80 vjeçare në Lozanë të Zvicrës ka vdekur ish punëtori radio-televizionit të Prishtinës, Agron Sedllari. Sedllari ishte gjirues filmik veteran i cili punoi në redaksi në gjuhën shqipe në televizionin e Beogradit që nga viti 1971. Deri në vitin 1989 punoi në radio-televizionin e Prishtinës, ku si pasojë presionit serb me familje emigroi në Zvicër. Lajmin për vdekjen e tij e kanë bërë të ditur familjarët, ndërsa për ditën dhe orën e varrimit do të njoftojnë me kohë. Izraeli nisi një val sulmesh ajrore gjithandej Libanit jugor, në atë që e cilësoj si një sulm parandalues ndaj Hezbollahut, pasi grupi militant tha se kishte hedhur qindra raketa dhe dronë për të akmarë për vrasje në një prej komandantëve të kryesor muajin e kaluar. Izraeli ka kryer sulme ajrore vetëm mbrojtëse në jug të Libanit me ngjesin e së dielës. Dërsa Hezbollahu lëshoi 320 raketat e tipit Katysha dhe dronë në drejtim të Izraelit. Kjo irdhi si pasoje zotimeve të Libanit për hakmarjen e vrasjes e njerit prej komandantëve kryesor të ti muajin e kaluar. Ushtria izraelite vendosi rreth 100 avion për të goditur 40 pika lëshime në Libanin jugor. Ministria e Shëndetësisë e Libanit tha se 3 persona janë vrarë atje, ndërsa forcat mbrojtëse të Izraelit thonë se raketat e Hezbollahut shkaktuan shumë pak dëme. Ky përshkallëzim rrezikon gjithashtu t'i dështojë përpjekjet për arritjen e një marrëveshje për armpushim në rripin e Gazës, ku Izraeli prej 10 muajsh është duke bërë luftë kundër Hamasit, grupit të shpallur terrorist nga Sheba dhe Bej, i cili është aliat i Hezbollahut. Hezbollahu ka thënë se do t'i ndalë luftimet nëse arrihet armpushimi në Gaza. Irani mbështet të dyja grupet, si dhe grupet e tjera militante në Siri, Iran dhe Jemen, e të cilat mund t'i bashkohen një luftë të gjerë në rajon. Në shëbazë dhe nësi këshilit për siguri kombëtare Savet, tha se presidenti Amerikan Joe Biden është duke e vëzhguar nga afër situatën në Izrael dhe në Liban. Nga Pentagoni, sekretari Amerikan i mbrojtjes, Lloyd Austin, bisedoj me homologun e ti Joav Galant për mbrojtjen e Izraelit kundër Hezbollahut. Austin e rritheksoj për kushtimin e palikundur të shëbazë për të mbrojtur Izraelin kundër qëfar do sulmi nga Irani dhe partneret e ti rajonal, thuhet në njoftim. Sheba gjithashtu ka njoftuar për dërgimin e një nëndecje në lindjen e mesme. Ishte ky informacioni fundit për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendje, natën e mirë.